Historime shqiptare. Të ardhura suficit, plus 9 miliard lek, shkarkohet Ministri i Financave. Fresh shton numrin e antarve, shkarkohet kryetarja. Ministrat e rinj flasin si ministra. Presidenti mendohet 7 ditë dhe 7 net për dekretimin. Lirohet i pafajshmi i fullani, zgradohet prokurori që e çoi në gjyq. Shtohen këndet e lodrave tek liqeni. Hapet një bar-restorant për fëmijë. Shtohen akuzat në kuvend. Deputet dhe ministra bëjnë be fëmijët që s'kan bërë asgjë. Akuzohet për konvencionin e check-up-it. Ministri Beqaj e provon pa stres, por me dyshim si është. Papunësia në rritje. Vendet e punës qëngan me mira. Shqiptarët duan të jenë të gjithë juridiksa. Përleshe e mbanorët e unazës së vogël me policinë. Televizionet japin live kuvendin. Jessica po bëj gati të nxirrte emrin e deputetit dashnor. Në dollap kapet kunati me pak veshje në trup. Gjithve që parandishin e kanin e Vision Plus. Ka qenë javë e bukur shumë. Ka qenë nga ato javët ku, pra dhe e mi vën seriose, kërë ministri me ndonë dhe të hënën që nuk do kisha asim ndryshim në qeveri, kur pak! Hiku një minister, erë një tjetër. Këtë javë u dha dhe një, unë personalisht më troj që përmëndje a i dolapi Jessicës një dhe dëshira e Berishës për të qenë gjithmonë në ëndrat e Ramës. Imagjino se si mund të ashoj Rama Berisha në hëndër, kur dim që Rama ka dhe fantazit të shrenuara dhe gjithë gjitha që Berisha dhe jetoj 120 vjetë, pra deri sa ti thinjën të gjitha flokët lullit, që lulli ke jetë gjatë për para. Mirë, juve që për andishin nga ekrani e dini që për kokën, po për kokën e dy kalamajve që si kam bërë akoma, unë në jetën time s'kam vjedhur asë një lek. Dhe për të ju zëbe për kokë të dy qunave që do lindë vite të vazhim. S'keni para si gjë akoma, është e sigur ju kam thënë. Më kapi një gjallë dhe thala, të vi një euro të oktapodi, i thash, kujdes, mos u lovë gjithën se pasaj nuk e fuqi për natën. Ej, siga, s'keni para si gjë akoma, filloj oktapodi! From man's white flower, it's an every living thing. Mind, use your power, spirit, use your wings. Freedom! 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 Kisha, kisha koqë, nuk kisha këto panele, po gjithmonë e bëj pjesën e baletit me mishtë mirë. Ka ardhur koha për nota, sepse neve shpesh kemi një ritual tonë në Oktapod, ku për ngjarjet e ditës, personazheve kryesorë të politikës dhe jo vetëm, ne u vëmë nota se njerëzit përgjithsisht të televizive flasin, në fund fare nuk është del në një rezultat. Që që ne këtu jemi konkrete, duam të vëmë nota çdo vendimi të marrë, çdo sjellje politike, apo dhe çdo gjë të miratuar nga qeveria, çdo vendimi nga opozita e tjerë. Sot me mua këtë punë do ta bëjmë me Anila Bashën. Përshëndetje Anila. Të shkova shumë kjo ngjyra. Je kombinuar me gjithë fondin ton, çfarë se turkez? Unë doja në fakt dia çfarë the atje se nuk dëgjova asgjë. Atje thash gjëra do të ti përsëris. Jo, ideja është ta dëgjojmë dhe ne, se publiku... Nuk i dëgjove mirë. U fola më bëri përshtypje, thash fakti që Berisha do të jetoj në ëndrat e Ramës, ti dali në ëndrat e thash, Rama mendjen e ka shumë kriuse, dhe po mendoja si mund ta shohë Rama në ëndër Berishën, si e imagjinove për shembull? Rama në ëndër Berishën. Vetë. E imagjinon vetëm parlament. Rama pa Berishën, po jo.
po, Rama, Rama kur është parlamentet dhe do me inga parlamentet dhe në ndër parlamentet? Rama thot që Berishën duhet të shpallin pa tjetër monument kulture për në parlament, sepse i jep entuziasm, eksiton, dhe më thënë, për të kryuar, po në gjumë kam përshtypjen se njeriu është i shpenguar. A më the e qashe Rama në ndër për Berishën? Atere, Endri Gjamo, përshëndetje, Endri. Përshëndetje në mbra. Tani me që e dolem nga fillon me këtë, si me do që eshe Rama në Berishën në ndër? Nëse eshe gjithmonë, se kjo ishte dëshira e Berishës. Po Berisha kur doja rinjërat? Unë besoj që Rama në mos eshe në ndër ka një vlerësim për Berishën, thellë-thellë. Vërtet? Absolutisht. E kam diskutuar edhe me tjerë. Vlerësimi ka vlerësim për Berishën. Po në ndër nuk mendon që eshe edhe në çfarë meshe? Në ndër tani nuk besoj. Nuk besoj. Dikur po, absolutisht. Arta Noca. Në makthe. Përshëndetje. Si eshe? Berishën. Si imagjino? Është në xhungël, në xhungël. Çliroj. Në xhungël ti duke ndjekur njëri tjetër. Unë mendoj që eshe Berishën, si për duarve të shtangistit Ilir Meta, më atun, me ato uniformat e vjetra, i besojnë mba, më? Po, e ka ato që i ka gjithë tru. Dhe aji duaj e mbaj dhe të e thuj në mes, kur e zbret për. Kështë për edhimi më qërë. Po pse ka ka që frikë akoma? Pse Berisha teorikisht duhet jetë jashtë loja fare? Unë besoj që ka frikë Berisha. Po pse? Ka frikë të tjetë? Rama, nuk ka frikë Berisha. Rama ka më shumë frikë Metën se Berisha. Në regu, mirë, në atërë... Rama nuk e... Sot, nuk e rëzon nga pushtetit Berisha, e rëzon Metën. Si jari gjithmon këj rëzon njerëzit nga pushtetit, që diqme është? Zyarësia është dhe i diku, ose mplek se rëthanësh? E disa politikanëve, disa deputetëve vinë nga sportet, kërësisht në këto sportet e rënda. Kanë disiplinë? Mundje, peshëngritje. E vërtet është? Është për të që ditur, po shumë prej, po themë, biznesmenë dhe të janë, dhe janë të suksesu, nuk e ditë, dhe thënë, qëfar i ka bërë ata që t'jenë ka i shumë, po është fakt, dhe e di ku ndodhë kjo edhe në Bulgari. Edhe në Bulgari. Po në fakt, edhe ishkruj ministri dhe aji ka qenë... Aji që ka qenë bodyguard. Bodyguard ka qenë për pare dhe aty ka ndodhe po e njëta. Që që ne dhe Bulgarët kemi paka shumë sportet e rënda në këtë vënd. Sa më i forti jesh, aq më i sukses shumë një. Si paskarë në batu. Sa ke që nuk i hymë boksit, unë kam pasën dhe bëhem boksierë. Jo, mund të hyrë dhe i sportin mundi greko-romake. Pra ne e ke ndryshuar të formarin e ke përmë, e ke përmë i fasa. Mirë, në regullat, e filloj me nota, mi që mi jebri letra, po përse së mi jebri stirolaps, apo kote, janë këto letra që dhe me këpunojmë, edhe që mbajmë shumë dosje për para. Filloj me notën e parë, do filloj me Anilën Bujar Nishani për mos dekretimin e ministrave të rinjë. Ti e disë se si funksionon, një shpjegim për qësjen të shkurtër, notën për kaca dhe pse. Bujar Nishani duhet marri notën 4 për daljen në aeroport. E bja që të rëtoj atë. Dhe kjo është një gjë. Hive, hive. Jo, krejt normale, për një president. E pa vlerësuar në fakt. E kështë kërkuar kjeri, thamë. E pa vlerësuar në fakt edhe nga opinioni publik. Dhe në qofse do t'ishte një gjest normal, duhet që presidenti Republikës, minimalisht, nëse e kështë kërkuar kjeri, do uleshin tek salavip e rinasit, për të bërë një biset 2-3 minuta. Okej, 4 për këtë. Prit, me që dollëm të kjo. Prit, mbaj, se do të abim gjiro tani, se vete hape si temë. Si të duka e që unë po e shifësha dhe presidenti ju një republikës ishte të shkallët e avionëve? Në gjdo vizit... Mos për dilë të meta, prapë? Aty. Në gjdo vizit të nivellit lartë, del një truporoj në deri, dhe për balë tyre është gjithmon komandanti i togës. Dhe Bujari më duk fiksi komandanti i togës, vetëm i mungon të shpata ndorë, se për tërpëroja rështohet në kraun e majtë personalitetit që vjetë, dhe për balë të është komandanti i togës i cili e dhëtë për nderin tuaj, tërpëroja ndërit është gjithmon gati. Ishë shtarakës. Në rrasin konkret më duk fiksu në të pozicion. Qa note? Për mua asë nuk me... Do nuk kam dirë keqë vetë, më shumë ka ardhë keqë si duke qenë se e njofë. Për Shqiprinë, për Shqiprinë. Asë për Shqiprinë, nuk e ditë cili ka qenë... Një person, një person, personazhë. Motivi që e ka detyruar atë, dhe më thëmë, presidentit a bëjë këtë që. Edhe reagimi mrapa pasaj që po e talë të kërëministri, duke qenë se që andohë të thushtë. Pa i kështë ke bërë gjëhet të talë, imaginatë. Me gjithatë, unë me mik, dhe më thëmë, Unë mendoj që në atë rast nuk kualifikohet fare për provim. Asë nuk jënë fare? Nuk japë notë, por, po ka një gjë. Të gjitha humoret që bënë kryeministri apo dhe një kolegë tanët gazetarë në lidhe me presidentin, mendoj se deri dikun nuk qëndrojnë. Janë të tepërta? Janë të tepërta, sepse Bujar Nishani nuk është butonau. Unë me një
Absolutisht. Si individ që shkon ku ka qenë kryetari grupit të ka qenë zëdhënës i grupit parlamentar Partisë Demokratike, kam pasur me të biseda sikurse besoj të shumë kolegë tjerë edhe jashtë politikës off the record që i quajmë neve, dhe për më tepër ai Libovit, dhe nuk ka Libovit budallah. Ndoshta janë po s'ka të bëj ai është natyrë shumë është natyrë shumë serioze. Janë imperativ të tjerë që ndoshta e kanë detyruar të dalë, por jam i bindur që dhe thellë dhe presidenti i Republikës vet si individ nuk është ndjerë mirë me një situatë të tillë vetëm 3 minuta. Okej, okay, nuk e kualifikoj. Nuk e fut fare problemin. Kurse për këtë që pyete, po prit se se kemi bërë zyrën se na ndryshon. Te kjo kishte një detaj që më bëri shumë përshtypje. Domethënë, presidenti është mikprici. Zbret sekretari i shtetit, i jep dorën dhe hyn në shtëpi sekretari i shtetit, ndërkohë mikprici ja bën me dorë dhe ngelet jashtë shtëpisë. Kjo ishte. Po shiko, mund shiko, ka një gjë, ne mund të themi gjithë ditën e gjithë natën se si vetë ky individ pranon, pra individi, presidenti i Republikës ose institucion, por dhe individi si pranon. Po pse mos të ta shohim nga ana tjetër? Pse protokolli i shtetit e la për shembull një gjë të tillë? Sepse tek e fundit vërtet në thamë që protokolli është bërë nga amerikanët. Ja, një sekond, po ka dhe një gjë. Vërtet në thamë është bërë nga amerikanët, por ka dhe një gjë, protokolli i shtetit thotë tani, tek se kam nga vetja, kam nga njerëz që kanë punuar diplomaci, i thuhet ne kemi kërkesë për të bërë dhe këtë. Dhe nëse ka arritur ndonjë protokoll i shtetit në Shqipëri të ndaloj një njeri që ka fuqi të bëjë diçka çfarë do? Nëse nuk rastin e Nanos me Mojsiun, Mojsiu është president dhe Nano kryeministër. Dhe kur i donte Nanos qefi. Apo Berisha kur shkoi për në Amerikë për të parë me Alfred Serreqin dhe Azema ky Izeta Xhira do ja fut në shkel ministrit jashtëm. Nëse mos më dil nga tema. Ktheu tani, Gjani Shari për mos dekretimin e ministrave të rinj. Tabim madh bëra që e Kalovacia, në fakt, se ta më morën gjithë kohën. Jo, kthehemi prapë. Atëherë, për mos dekretimin, presidenti ka bërë një deklaratë që gjithsesi ka lënë insinuatat e veta që do ta çojë çështjen në gjykatën kushtetuese, është një gabim mendoj unë nga eksperjenca që kemi si gazetar, shumë i madh, sepse argumenti ishte duhet të shkarkohej një në bazë të kushtetutës, presidenti ka 7 ditë kohë dhe patjetër do të dekretojë. Nëse është dakord apo jo, pastaj do ta çojë në gjykatë kushtetuese këtë çështje, kështu që është një kapriço e presidentit që mendoj se nuk vjen vetë nga institucioni i presidentit, pra nuk po flas institucioni i presidentit, por vjen thjesht nga Bujar Nishani si individ apo lidhjet që mund të ketë ai me Partinë Demokratike etj etj. Nga ana tjetër, akoma më gabimi i madh ishte deklarata që bëri sot Ermonela Felaj, që thot në një qofsa ai nuk i dekreton, do të bëjmë të nxjerrë zënës të tjerë mësim. Flasim për këtë që kam dhjerun. Unë po them të gjitha gjërat kanë pavarësisht kanë një rrjedh logjike, ëh. Do të thonë ne nuk është se i shohim dot faktet. Ishte pasoj. Nuk i shohim dot faktet. Ishte rrjedhoja asaj që thaj. Nuk i shohim dot faktet të ndara siç thua ti. Do të thonë do marrim vetëm këtë, sepse kjo ka një parashtes dhe një prapashtes. Ajo që bëri majoranca ishte egzageruar. Pra, thua, do shkarkojmë presidentin e Republikës duke ndryshuar kushtetutën. Ai bëri gabim, pra provokoi, dhe nuk e di çfarë synime ka presidenti i Republikës që provokon, sepse po ta marrim realisht, Arben Ametaj është i ministër i cili është dekretuar një herë nga Bujar Nishani. Nga pikpamja procedurale, nuk është se ka në një, do të investigoj të shiku, do të qoje, s'ka më ka qef, duha të qoje dhe 7 ditë të qoje. Shteti nuk ka qef. Do të thënë, shteti është një gjë serioze për të lënë në dorë të papërgjeshme. Më fal, ka 7 ditë kohë me kushtetutën. Po pra, ai ka 7 ditë kohë për deklaratën që ai ka. Dhe nuk është, jam deklaratën se kam. Domethënë një kryeministër shiko dio. Ja ta lexoj deklaratën, atë kam. Një kryeministër i cili ka shkelur në mënyrë të përsëritur kushtetutën e vendit, kjo e konfirmuar përmes vendimeve gjykatës kushtetuese në Shqipëri. Nuk besoj se e një mirë kushtetutën e vendit. Natyrisht detyra e presidentit është ajo që konsultohet me kushtetutën, është që kërkojë. Po një sekond ta lexoj çka ka thënë. Pra do ta çojë gjykatën kjo. Po jo, mëse nuk e sillën xhir. Po insinuata që thonë. Është, po nuk çoj. Ne gazetarë shohim për të deklaratës që do të çojë gjykat kushtetuese me Anila, mos nuk ka të çojë gjykat kushtetuese. Ai është kërkoi interpretimin e kushtetutës dhe unë këtë do të bëj dhe po bëj sepse unë për çfarë interpretimin e kërkonte me një këshilltarët me këshilltarët e vet, me këshilltarët e tjerë. Se interpretimin e kushtetutës në rastin e Benaneta ka qenë një ministër. Po më le do të ta them. Po më le do të ta them. Gjithçka do të bëhet në bazë të ligjeve, në bazë kushtetutës së vendit dhe në bazë të seriozitetit që meritojnë qytetarët shqiptar dhe shteti shqiptar. Këtë thot presidenti. Tani, çfarë thot kushtetuta ku në 98-i kushtetutës thot vetëm kaq, ministri emërohet dhe kërkohet nga presidenti i Republikës me propozim kryeministrit brenda 7 ditëve. Dekreti shqyrtohet brenda 10 ditëve nga kuvendi dhe nuk ka asnjë tjetër.
Ajo që unë mendoj që presidenti ndoshta, po nuk e di se nuk e kam si informacion, e kam thjesht sinuatje, ose me ç'kam pyetur, është që presidenti kërkon të interpretoj nëse duhet apo jo të votohet fillimisht dekreti shkarkimit, që ai të nxjerrë dekretin e emërimit. Mua më thanë, po pse s'ka ndodhur për dakord, po tani një sekond, në momentin një majorancë. Po gjeni, domethënë ka precedent. Po jo, jo një sekond të mëparshëm për këtë gjë. Nuk është se do e vendosë Bujani Shani sot këtë gjë. Bujani Shani ose presidenti i Republikës deri në këtë moment është në kuadrin e vet ligjor që parashikon kushtetuta, brenda 7 ditëve. Doli dhe ministri i drejtësisë dhe tha ç'a diskutoni? Jemi brenda 7 ditëve. Ne po themi ç'a provokohet në rastin konkret. Këta po provokojnë një tension artificial. Po gjagjës. Po tani që në momentin që një majorancë vjen dhe heq fotografinë e presidentit nga institucionet, sa thosë pëlqes, është me mustaqe. Nota Anita s'ka dhënë notën. Pa kalusëm. 10 me yll. 10 me yll? Absolutisht për këtë. Po imagjino, ti ishe ti për shembull do të kishin bërë çepaze për 1001 arsye. Të të kishin hequr fotografinë tënde. Do të thonë dalin që deri. Po çka lidhje fotografia? Zotri. Po mgacmove unë ta nxjerr natën në momentin e parë që vjen. Po më shpunë natën. Po dhe unë po të isha jo stat ditë, do të dat ditë gjeneroja bare. Mo zotri, e vërtetë. A ka shkeli ligjore në sekond? Kemi një cip kemi, po një burra ka shkeli ligjore me këtë çbë presidenti? E vërtetë. Ti bën këtë. Batuta për Gerin unë të bëj kapriço me ministrën. Po s'ka kapriço, më thjap. Domethën jam brenda. Ore ne bëjmë kot bam, ai s'ka thënë asnjë gjë pse nuk po dekreton. Dhe ka. Jo, ai po pres statistikën ka bërë me dekreton. Ai ka bërë një deklaratë që kërkon interpretimin e kushtetutës për këtë gjë. Ai sa ta lexoj sipas kushtetutës, jo interpretimin, do shkojnë gjykatë kushtetutës se s'ka arsye. S'ka arsye për çfarë shkojnë gjykatë. Do një bazë. Ai di që se çohet ku ka një konflikt. Atëherë faludojmë. Ai e di që Rama provokohet lehtë. Dhe ka thënë brenda këtij shtatdici, po bëjte unë një lojë politike, ndoshta për të hequr vëmendje edhe nga andej. E mirë ishte kjo. Vështirë do dalim tek ty. Po prit ende 10 me yllti. Ky reagim i presidentit më duket se kur ishim kalamaj të vegjël që na bën ato njëri borx, i thoshim vetëm mos kalofsh nga lagja ime. Po. Kjo është fikse, kryeministri ka kalu nga lagja presidentit. Presidenti era kap. Era kap te lagja. Edhe disim duke kjo skemë, e pritjes 7 ditëve. Shiko, një kolegu jot tek Vizioni, pak në kamerë sa herë kam qenë emision aty, Furxhiu, te Kapitali mban një kronometër aty përpara. Po. Fillon misioni dhe ashtu. Zandri kompromet, tak fillon kronometri. Dhe në rastin konkret më duket sikur Nishani ka shtyp kronometrin dhe po pres sa diçin. Bëj është në kohën brenda. Po mirë, çishte. Po pret Nishani. Më fal, pse ishte nevojshme atëre se dalim te kjo të dilte ministra e shtetit Felaj dhe thoshte që të provokonte provokimin. Felaj i tha, tani po erdhi nga lagja jon. Edhe të kapëm aty do ta nxjim ne. Po prapë të njëjtën gjë po bën. Domethënë është një lojë. Është një lojë fëmijësh, nuk i intereson. Shikoj shkarkimin e presidentit, nuk është hera parë që artikulon këtë majorancë. Nuk e bëjnë dot. Nuk e bëjnë dot. Po se jo, nuk e bëjnë dot. Si interesant. Ti di shumë mirë që ata s'e bëjnë dot. Të punë. Po shumë arsye. Notën. Kjo është një nuk i ndajmë dyshët me mik. Nuk i ndau, Bujani Shani s'ka marrë notë kaluse. Mirë. Në rregull, atëherë Edi Rama për shkarkimin e shkëlqimit. Jo, një sekond, se po ti mbledhësh dyshin e atit, bën 4, bën 6, edhe 10 bën 16, pjesëtim për 3 e merr notën kaluse. Nuk e merr prapë notën kaluse, se jo, jo. Meqense un kam dhënë mësim, po them nuk vlerësohet kështu nota. Nëse ke dy dysha, jemi te ai mohabeti, jemi te lagja ime dhe po duhet ka të vëri se dua. Po kështu që e merr botën. Kemi votën e shkëlqim Cani Edi Rama për shkarkimin e tij. Mendoj një 4. Vetëm të vi për shkarkimin e Canit 4? Po. Pse? Sepse mos më dinë tre teza të tjera që t'japim. Vetëm sepse para Cani ishte është ekonomist. Po, ish guvernator. Ish guvernator. Me kë e zvëncove, okej, okay, nuk ishte ndoshta fuqinë e dur politike për të drejtuar Ministrinë e Financave, por të pas, të pak të nga pasur argumentet e dura, si kur si lanë gjë në dorë ati, si do gara ti e mëruan vetë, jo, tatimet i e mëruan vetë, për këtë ka kundështuar. Gjithë drejtorët i e mëruan vetë. Edhe për këtë ka kundështuar, mendoj Ministri i Financave. Problemi është që kostot e dështimeve të kësaj qeverie në disa aspekte financiare nuk mund t'i liheshin vetëm Canit, përsa kohë që ai ai arton ai politikën. Në shumë mbledhje qeverie i ka kundërshtuar. Ndërkohë që verdikti ka qenë ai kryeministit dhe ministrave të tjerë. Është si puna më kujtohet fare mirë, historia e Bodës me Berishën, që Bodja ka qenë shumë agresiv në mbledhjet e qeverisë për ta kundërshtuar Berishën. Po që ishin fallcë, që ishin jo, dhe Bodë është një ekonomist shumë i dobët. Shumë mirë, absolutisht. Kështu që dhe po Benameta, bare... nuk është ekonomisti zoti? Jo, ka mbaruar anglisht, në që fëse nuk e dini. Po, e di që ka mbaruar anglisht, po ka bërë edhe një master pasaj.
Tani mos din nga dhe nga dhe për se... është kualifikuar rrugës. Ka kaluar nga legjet tanë hoqë. Dia nuk ka mosh. Ka kaluar nga legjet tanë hoqë. Europianët thonë që diplome ke, kurse Amerikanët thonë që farë ditë bësh. Kështu që... Qëfar notët dhe i bësh? Mendoj që... 4 pra tha? Mendoj që ishte një... Fa 4 se gjova. Mendoj që ishte një lëvizje jo e zgjuar, aq më tepër që... Duhet shofim fakt, qëfar do provokoj edhe në administraton tatimore, doganore, tjere, tjere, sepse kjoj qeveri është luatur shumë edhe me tatime dhe doganat. Benameta është bëri gjithë pushtetshmi në qeveri, apë ka mërshpi Benameta? Po, edhe ka qenë më përpara. Shumë e qudiqme. Edhe shumë e qudiqme. Si? Edhe Ministrë Ekonomia, shumë drejtori ka lua në drejtim në ti. Pa, pa, shumë e pushtetshmi. Po, ty? Shikon, majoranca... Shkarkimi i canit, shpanote e ramës? 10. 10? Absolutisht. Po që ke këto 10 apat e klifare? Po ja për të themu, të shikon, ne do të bëjmë një marveshje fjales, se si do t'i vëmë notat. Marveshje fjales, pra ke për asysh, ndikur në fshatra, mësuesi vjerëson edhe angazhimin e nëzënzve për të bërë kilometra tërë për të vajtë në shkollë dhe u vë 10. Kurse në Tiranë, 10 apo 4 janë qik më... Tani, në rrasë se do të nisemi me 10, se nuk përgjykojmë politikanin të rësin e ti dhe veprimeve ti, se për shumë rama me notë pakalu se pas të qëse. Pasoja që ka ose... Po pse 10? Ja ta themu pse 10, sepse unë mendoj që Zoti Cani, pavarësisht se është një buri mirë, pak të këshurat e gori... Një buri mirë, është ekonomist shumë mirë. Po një sekund, o Anil tani... Po lare më i kam parë. A nuk është shapsfare ekonomist. Ministri Finansave thonë si është e mundu, kjo njeri ka pasur këtë karierë mbas viteve 90. Do më thënë ka pasur një... Njerëzit me ndoni se... Qa thoni që zbën? Por, absolutisht. Por, ja, këtë e vetëm një fakt që dhe publiko e ka digjuar. Në momentin kër Ministri Financave, i drejtojt ishë Ministri Financave, po që ke ti këtë ure i thot në parlament, në punim e sansëve primare... Me gazetarë nuk shodhe mire. Një sekund. Por, për s'kanë të simë që nuk të ishë kërë Ministri për këtë. I thot, që ke këtë i thot që dëritja ekonomike nuk e diti që 80% e ekonomisë është private, që në këtë moment, falë, për që Ministri Financave është mund t'ja, mund t'artikuloj, dhe më dhe është bërë, dhe më thënë, nuk e di, kjo, ti thuash, Ministri, që 80% ekonomisë është private, dhe si me ndonë ti që bugjeti shtetit ndikon të më të të kangelora, as Ramiz Alia nuk i kangelora në këtë logike. Oke, u argumentua vjeta në regull. Dysh. Se do të argumentoj pëse është dush. Këta dy dhëtë mi këshevën për balë, sot. E para, sepse vetëm 12 orë para se të shkarkonte, iftuar po të këj televizion, tha që nuk do bëjnë ndryshim. Nuk do bëja si ndryshim, tha? Dhe një kryeministër i bën ndryshimet me një qëllim të qartë politik. Në rrasin konkret, cili është qëllimi politik? E para, e dyta. Më kujtohet fare mi, Ben Blushi një debat në opozitën, në dolja tha, ju kërkoni tha qeveri teknike, ka qeveri me teknike se kjo, me ikin e Shkëlqim Canit, kjo qeveri është fix qeveri eri lindjes, nuk është e Partisë Socialiste. Dhe për këto jam... Në fakt ishe i fundit nga garda vjetër... është një qeveri që e ka bërë... Njërës për më bërë nga nga. E ka bërë... Êshtë në plosi. Shiko, të të kujtoj i rast. Artan, nuk bënd dhe për Ministrë Financave. E disim, qërë më kujtoj nga, kemi lujtur dikur, jo para shumë kosh, për lunim futbol me disa gazetarë dhe kishim përbal një skuadrë në cilë mërë dhe pjesë Blendi Gonçi, që në atë kohë ishe shefi kabinetit i Ministrit të Kulturës, ishe Edi Rama. Dhe me qënë se në skuadrë kishte disa lujtarë, të cilët nuk ja jep një topin, kësë kishtë në nivellit lartë teknik, atërë e mas 3-4 ndeshjes, aja arritit bëndë një skuadrë me gjithë kabinetin e Ministrisë Kulturës, që aji kishtë edhe bluzën e komtarës, ne ishim me tuta knej, me një këpucë një atlete, aji bërë një skuadrë me gjithë qonat e Ministrisë, ja qoni topin ati dhe edhe kur rifit pak në aji bëndë e gollë. Në rrasin konkret, Rama ka bërë një qeveri, të paktën për pjesën e vetë, jo për pjesën e LSI-s, ka bërë një qeveri me të gjithë lojtarët që edhe së kur tijen për balë të koshi, nuk e bin koshi, ja japin Ramës që da bëj vetëm aje. Dhe në rrasin konkret, po për fatë keqë, tani se unë jam tifozi Dinamos, po Rama dhe si basketbolist, nuk ka qëna i basketbolisit, lojtarë stoli ishte më burë dhe bukër është që pare jave tha, unë tani jam bërë me Partizanit. Dhe sa po tha që jam bërë me Partizanit, Partizanit ka tre ndeshje rreshtje, vetëm hatë drusë, fito. Si për nga doli këtu në qërën cika. Dysh, për mua dysh, atë një sekundë. Se është një gjëtë ti është servili shefi, që thua ti, që këta i ka bledur gjithë dhe që i thonë po për gjëgjë. Se ka servila më i ka, kur u del numri Ramës atyre, ta qërën këmë më burë, direkt. Një minisë qërën këmë, gati tu,
Po ka marr fund, po ata ndoshta punojnë mirë, edhe duke qenë të tillë. Interesat tona mbrohen në rast se kur ministrat e argumentojnë qëndrimin e tyre. Në rast se ata bëjnë çdo gjë që u thot shefi, shefi në rastin konkret, pse Mirti Mirqënti që ai ka ku e ka eksperiencën përveç se ka qeverisur Bashkinë e Tiranës. Ai sot s'është më kryebashkiak, është kryeministër. Çdo thotë ti je kryeministër. Atë se vendosim ne vendosim shqiptarët. Edhe ai që Rama nuk e njeh, domethënë kush e njeh nga afër dhe flet me të, Rama e ha argumentin. Do më thonë, kur shkon të Rama dhe i flet 1, 2, 3, 4, vetë se është... E pranon do të postanila, jo? E vështirë të... Cilin ka ministrat të ka shtonë, është në gjithë vete Rama, dhe Rama të ha argumentin e tyre. Një sekunda, kemi një të gjithë që themi Shqipëria ekonomikisht është në rrugë gabuar, një sekundë. Vështirë të bindësh Ramon, për nëse Ramon, do pëtën argumenton shumë mirë, Ramon e bindë dhe e fëton. Ate që ta endri. Problemi është a kanë karakter këta njërës, kjo është qështi tjetër. Po Ramon, e pranon. Po një sekundë në lërë Ramon. Kabinetin e zgjedh kryeminist, kaj. A kemë të gjithë kanë thënë që nuk është mirë ekonomikisht Shqipëria? Një minimum përgjësie morale, një minimum përgjësie morale, a ka përgjësie këtë ministrë? Po t'japë vetëm për, do më thënë, një paralelizm të vogël. Po të dëgjosh të gjithë andej, opozita thotë, bosi mafjes në këtë vënd e Sajmir Tahirin. Dhe nërko, po të gjithë Sajmir Tahirin, dhe do vështë ta ula në balën, me ndonëti që mafja do shpartalojt Shqipëri. Jo, e një të gjithë, o që shkërqim canin, po, e ke zëvëndësuar me Arben Ametaj. Vetëm për dy fjali e kujtoj Arben Ametaj ndi. E para që thoshte, që fëmi 26 vjeç, e para 26 vjeç, nuk ka shansë, si që ke fëmi. Mosh politike, mosh politike e fëmi, mosh politike e fëmi. Jam tatuar të që fëmi, një edhe dyta. Tani, ministë që bëm be, për kokën dhe vazhë. Ajo më ngeri fiksim. Tani, dalit bëj kryeministë, bëj me nënë e motër, tani që unë... Ska motër, nuk ka motër, Rama, nuk ka motër, po. Tani... Për o që poli këtu, e arullova ma vetëm se më përforim dhaj. Mirë, Lulzim Basha për qëndrimin ndaj draftit për byron e jetimit. Këtu dhe jemi të nduket më mison. E zhëse, mësë në arëgjo minuta, se nëse nuk ka... Jo, 4, 4, se kemi plot tema. 4, sepse... 4, sepse është... 4. Dëmë thënë, është i pa qartë dhe popullit akoma nuk ja ka argumentuar, herë pret çështjen e Komisionit Venecias. Departamenti Amerikan i Shtetit kërkon pa tjetër kompromis konsensus për këtë gjë. Nga ana tjetër, vetë Basha duket si ku ka lënë të kuptohet që do shkoja i në SBA, dhe kur të kthehet që andej mund t'japi konsensusin. Pjesa tjetër ku është kritikuar, themi edhe nga një zë që unë e vlerësoj, Eduard Selami. Eduard Selami. Po, është mos konsultimi me forumet dhe duket si kur Basha është në pritje që Rama të bjeri nga fiku dhe pastaj Basha të vinë pushtet. Dëmë të një janë të gjithë të argumenta dhe kjo opozit që hynë e del njërë thot po, njërë thot jo, njërë po, njërë jo, ngrimi në mëgjes nga gjumi, shkojmë në përpunëra, vetet e njës bombe dhe themë, kanë ndryshu Basha me ndimi e sot, ashtë po, ashtë jo, dhe ne kemi arruar ditët, kur është po, kur është jo, dëmë thënë kemi arruar edhe të qa që ndrimi është në këtë moment. Është shumë i lëvizshëm. Është i lëvizur. I vetëmi njëri që më rezulton në këtë histori konsekuent, sepse ka një problem, që of kryeministri, që e përmëndi tani për punën e ministrit e hejtë se hejtë, një datë për para tha nuk e hejtë, të gjithë politikanë në Shqipëri ka një munges theksuar konsekuense. Nëse do të këshim që në vendet bashkimit e Europian, ku ka sondajet për jafshme të opinioni dhe madet populariteti i kryeministrit, i presidentit, që ofse presidentit është pjesë e ekzekutivit, si është në Francë e tjera, dhe do të shikonit për ditë dhe këto luadit të umurit... Në është takë të të ne nuk ndryshon polet për i luadit. Jo, të them një sekund, kanë polet të brëndshme, për i kanë të brëndshme. Po, ta një sekund, se si shkemi neve umorit, dhe ne deri diku, pavarësisht se merremi me media, një pjesë të humorit të njerëzve dhe të rrethit tonë shoqëror shprehim. Kupton? Domethënë, pak a shumë këndat mendime kemi, kështu që humori i opinionit publik të lëvizte. Dhe po të thoja që i vetmi person që më rezulton që ka qenë konsekuent në lidhje me Byron Kombëtar i Detimit është Seli Berisha. Kurse Lulzim Basha, se kuptova se çfarë do lojë donte të bënte. Tha po ta dhe duke menduar se nuk do ta votonte Ilir Meta kur Ilir Meta tha, domethënë, kjo është gjithë problemi dhe problemi i Lulzim Bashës njësoj si i politikanë dhe tjerë, është mungesa e konsekuencës në ato që thotë dhe në ato që bënë. Dhe fakti, po, dhe fakti 1, 2, 3, 4, gjera tjera, po folim vetëm për këtë që që po i letë tjera, se pasaj... Nuk i ndajem dushit prapë. Pse? Shtani 2, shkama 2. Politika shqiptare që i ka notë pa ka notë se e nga shumë. Në dhash 4, duke me ndu që 4 është nota që vinin se... Jo, jo, vazhdo, pas argumentot të të tjerve. Jo, po dhe po ta vje fletë në bardhë, 4 do të vinin, nuk shu që... Sepse... Basha më keq nga gjithë. Me që po i referohem
termave sportiv dhe lëvizmërisë që tha Anila. Çfarë loje keni luajtur? Një nga elementet e rëndësishëm në futboll është loja pa top. Pra presupozohet që në kohën kur lojtari nuk e ka topin, Barcelona e bën më mirë. Lëviz në përfush dhe është gjithmonë gati që kur ti vi topi të bëj gol. Lul bash. E ke për kampionatin shqiptar apo? Lul bash për gjithë lojtarët që vje vërdall në përfush. Kurse Barcelona një sekond. Lëviz i ri. Atëherë prit po më dëgjoj gjë. Lul bash është nga ata lojtarët që vje vërdall në përfush, është e sigurt që topi nuk do t'i shkojë asnjëherë. Madje janë figurat e drita të stadiumit dhe ai se di që ndeshja ka mbaruar. Ose marr vesh se sa bën përfushë. Mira të shikoj, të them një gjë, të them vetëm një gjë. Marr spunët nga ajo që tha Anila, që ai pret tha ka në përgjithësi në shijon përgjithësi. Në përgjithësi në botë, raste të ralla. Do të them se cilin rast për shembull, po e kanë vënë atë shishën dhe presë. Po. Nuk fiton opozita asnjëherë, humbet majoranca. Humbet majoranca zotrin në të gjithë botën, humbet majoranca, nuk fiton qeveria, nuk fiton opozita. Është e pamundur të arrish ti mbush edhe jo në Shqipëri që pushteti ka gjithë levat e punësimit të favorëve. Po dhe në vendet tjera. Humbet, domethënë un me sa e ndjek, nuk besoj se kam ndjek gjithë botën për ndihmë. Të paktën të ndezi dritat e stadiumit të tani, ha? Është ajo shpreha popullore. Jo, tiki pa, pa u fikur dritat e stadiumit. Tiki dalin. Do të thotë në pozitë që kemi shpreha popullore. Ai ka thënë, për i par un jam thënë, por për të pyetur pyetet një tjetër. Dhe ai është fiks në të pozitë. Kur vjen thotë kryeshkretari i partisë bashkë, po për të pyetur. Zotri, a do bëhet pjesën atë? A do bëhet ai një ditë kryeministër? Po, ka vënë shishën te rradha qumshtit. Jo, kështu siç ka vënë, kështu siç e ka vënë ai shishën. Ka mallë se ajo radha pa çal pa leça nuk bën vakit ndodhet. Sepse se kush që të shiko, të vësh shishin te radhë qumshit, do ta ketë nuk e di atë ka radhë. Rasti do të thonë sigurisht. Mua ajo vetë. Do ti vërtet do ta vësh shishin atje. Do ta mbrosh shishin. Do ta ruash se ai vjen ai tjetri ta ai shishin fare. O vikta, si ti ti stangistat. Ose ti do të shpyej po ka pas në radhë, ka pas dhe dikë që mbante gjithmonë radhën. Ma ti ta shishin fare dhe s'ke më shishin. Jo, Artan ka pas gjithmonë një njerëz që mbante gjithmonë radhën. Unë uroj që shishja ti të jetë në radhë. Okej, shishja. Shishja e bashës është në radhë deri tani nuk ka ndodhur gjë, sepse ka kush ruan radhën, kam përshtypjen. Mirë, ku e lam? Jemi tek Erion Veliaj për parkun e lodrave për fëmijë. Jam gjithmonë pro parqeve të lodrave për fëmijë. Padyshim mbështes edhe këtë çka po bën shoqëria civile apo organizata ndryshme që kundërshtrojnë në një farë mënyrë atë që po bëhet. Dua që ai park aty të bëhet, pra që fëmijët lozin, do ishte mirë që bashkia ti kishte hyr një konsultimi për këtë gjë. Çfarë do bëj? Do të nuk e kanë menduar që do kishin. Nuk e kanë menduar me këtë impakt. Do të sulmoheshin se por, park ishte në vetë. Duhet ta mendonin që duhet kishte këtë impakt, edhe për faktin që shumë nisma dhe iniciativa të tjera të prekjes së parkut të liçenit, jo janë paraqitur, janë bllokuar. Do të thonë me vullnetin e shoqërisë civile. Pra nuk ka arritur qeveria të bëjë një gjë vetë apo bashkia apo kushdo tjetër vetëm me vullnetin e vet. Në sensin, jam pro parqeve për fëmijët, jam kundër mënyrës se si ka dashur Erion Veliaj ta realizoj këtë park. Mendoj një 7-8. 7 apo 8? 7. 7. 7 e gjys. 8 po i vëmë. Për pranohet 7 plus. 7 plus, hajde. Pranohet në vlerësimin e 7. 7. 7 plus. Nëse nisëm nga ideja që 10 është dikush që bën një veprim që është vërtet shumë i mirë dhe duhet bërë, ose në qofse do gjykojmë që një politikan të 10-ta duhet të jetë i tipit Bertinit që ka qenë partizan edhe një njerëz që nuk donte asërohej se presidenti i Italisë dhe gjithë politikanët e tjerë sado të mirë janë të 9-ta, sepse gjithmonë me veprime që ndërmarrin bëjnë të pakënaqur, prekin interese të tjera, një politikan i cili bën punë të mira, por nuk arrin dot të shesi është gjithmonë të 7-ta të 8-ta. Unë si Anita, unë jam prind. Kam dy vajza. Erioni shet zopumi. Një sekondë, pra ky ka ky është problemi i Erionit në këtë moment e mendoj unë. Që edhe mirësisht edhe shet se e di që do t'ia blejnë, po jo nuk ka shiu s'po shet gjë. Nuk është shet se ajo kontrekt. Jo s'po shet gjë. Po ka ca blerë se do ja blejnë se s'bën, se s'kan çfarë bëj. Jo, unë kam përshtypjen se nuk po shet siç duhet shesi. Shiko, Erion Velia ka qenë një mjeshtër i PR-it. Po pra, prandaj po më çudi se radhe. Kam përshtypjen. Është, po kam përshtypjen se të qenit aq komod me aq vota me gjithë të futbolli. Çështja është një politikan, se ne themi jo po kështu. Një politikan çfarë do të fitojë? Ne dimë që fitore mund të jetë me penalti. Fitore mund të jetë me Mano del Dio, edhe me dorën, edhe Doria është edhe me arbitër ora. Kështu që tani as flos askush aty edhe jepet. Dalim te sondazhet. Unë po edhe fitore me Pavolin. Të gjithë politikanët në Shqipëri bëjnë sondazhe të brendshme. Po. Sondazhet e brendshme
mund të kenë rrezikun e metodologjisë se si bëhen, sepse institucionet e mirëfillat sondazhit po një trend e tregojnë gjithsesi. Po një trend e tregojnë. Keni parasysh që Rinvelia ka pasur një rezervuar shumë të madh votash dhe atit i mjafton që pak a shumë të ruhet që ai të thotë okay, unë jam mirë. Tani vim te Parku se për këtë më pyete. Unë thash, nisa të them, jam prindi dy fëmijëve, një 5 vjeç, një edhe vetë bërë. Del bëm rap, del nga parku, kështu që. Po mos të bëj park te Parku Kalemajve, po kur dal për fëmijë. Jo, them një liçeni. Absolutisht, si... absolutisht, domethënë. Ka një problem atje. Unë nuk di nëse është vendi më i mirë për të bërë. Kjo është atëre. Kjo është pikë pyetja, sepse shoqëria që parku duhet, absolutisht duhet. Unë i kam thënë atyre në bashki, që cilët i njoh, kemi shoqëri siç kemi pas gjithë gazetarët kur ata ishin shoqëri civile. I thash, "Ore, bëhet kaq kilometra rrugë bicikletash tek rruga Dritan Hoxha. Po si e vat më bëhet me bëhet me pllaka? Kanë dhe njerëz tek Ovolisit që i rinë me ta, po ndaj bëhet me asfalt. Bëj asfalt në kuqe, shil ndahet nga ngjyrat. Pra domethën vullneti nuk u mungon. Kurse sa i përket pemëve nuk e di tamam historinë, por ka një gjë. Një njerëz që i le qend rrugaç të mblidhen kaq shumë sepse nuk do t'i vrasi, do t'i krijojë një qendër që është kaq i ndjeshëm, nuk besoj se janë të majtë, nuk besoj se do presi pemë. Në këtë rast nuk do të po u duket se unë e kam vështirë se vullnetin e Katmir nuk ka ditur tashesi. Problemi i vend njerëzit që ambientalistët thonë është vendi sepse ka një lloj aludimi, duke qenë se aty është hyrja e parkut dhe sa hyn direkte i bie që të kthehet në diçka beton, pra të bëhet një lloj zjatimi i rrugës dhe nën teksti është duke qenë se të gjithë mendojnë që atë vetëm duan ta kafshojnë, po hajt në fillim po bëjmë park, po heqim pak gjelbërim dhe avash avash po fillojmë me pozë. Ky është mendoj unë që ku flasin gojtë e liga, në thonjë. Një nga njerëzit më të respektuar të zanatit, Bujar Kokonozi, po e përmend emrin sepse po ja përmend për mirë, dikur më thoshte, ender nëse ka një problem, publiku nuk di ta ndaj pse si qyshtek. Publiku ditë sot më pëlqen nuk më pëlqen, takon ty të vrasësh mendjen pse nuk i pëlqen. Argumentosh pse. E njëjta gjë që vlen profesionin tonë, sidomos për ne që punojmë në ekran, që ore diçka nuk i pëlqen, po pse nuk i pëlqen? E njëjta gjë vlen edhe për politikanin. Po kam frikë thashë, ai ishte i ratuar nga këto sondazhet e tij të brendshme dhe nuk po bën më PR-in që ka pas bërë dikur. Për t'u ashitur dhe për t'u thënë njerëzve që shikojnë pse është e mirë. Gjithmonë kam thënë notën para, pastaj argumentimin. Atëherë. Vetëm fjala, domthonë shpreha, që po bëhet një park te parku, pra po bëhet një park te parku. Kur Tirana është tmerrësisht e betonizuar, tmerrësisht pa parqe, ti mund të bësh park ku të duash dhe ku ka nevojë njerëzit. Pikërisht aty ku është parku, ti shkon të bësh një park tjetër brenda parkut. Nuk ka që këtu, domthonë, nuk ka sens kjo gjë. Ta kundërshtoj pak. Tamaj. Po, pra, ti do të bësh një park te parku. Unë e njoh liçenin. Do më thënë me parkun e liqenit, liqenin vetë, gjarit me liqenin, mos arroni nga e hapi njëri digën atje dhe desh bëri qametin për Tiranë. Pra, ti shkon dhe bën një park në atë vënd, do t'a bësh një park kryetari bashkisë Tiranës, poshtë digës liqenit, o pra, mandaj, ku ka qenë ca komplekse fantastike, pa. Ka ardhë Olimpiku Marsejës në 90-ën, dhe imaginoni, ishte skuadra, do më thënë, me pasur e botës në atë kohë, dhe ka ngel pa mend nga ai kompleks ishte. Dhe sot ai ishi rrethuar me llamarina me i pisoj një pluhur një tmerr që ka lodra aty po ato besoj se është funksionale komplet. Është një tmerr shtërsir, është një keq menaxhim. Pra, a do të bësh një park? Po pse dreqin shkon e bën pikërisht aty ku është ai park? Anila ka dalë shumë për herë me atë grupin që mbron. Pra edhe për atë zgjerimin e rrugës Elbasanit dhe kanë bërë shumë mirë. Unë mendoj që çdo pemë e këtij qyteti, nëse ajo pemë, domethënë, vlen dhe nuk rrezikon të thahet për një mijë arsye, duhet të bërë çdo gjë që ajo të mos pritet. Dhe justifikimi do presim 5 pemë, se do mbyllin 3000 pemë, atë kjo nuk ka sens fare. Në rastin konkret nuk i ndahem dyshit dhe të thashë një herë. Një kryetar bashkie që bën PR dhe shkon e mbytet me një pikë ujë, se këtë radhë është mbytur me një pikë ujë. Thashë një herë, shkon për park mund të parku. Një park atë Tiranë, atë s'ka tjetër. Shikon. Këtu dalim tek ajo që thashë në fillim, a është vendi i durr për të bërë parkun aty? Që parku, dhe mendova se mos që parku duhet. Fëmijët vinë, po jo aty. Po, dakord. Kjo është që parqet duhen, s'u ndështon njëri parqet. Që parku, një sekond, që parku te parku, po mos e bëj brenda. Inside, bëj ngjitur. Ky është park, ti shkon një rrasë i park sa Anila, diskutim. Adriatik Dhalla për dyshimet mbi byron e hetimit. Këtë merre pak më gjerë, Adriatik Dhalla. Domethënë, çështja e pozicionin e tij. Çka, çështja e byrosë së hetimit është një institucion që shkaktoi një tërmet. Po.
Tërmeti nuk e shkaktoi te populli, madje popullit i krijuan më shumë konfuzion se sa i dhanë sqarime se çfarë është në të vërtetë byroja e hetimit, por politikanët, me thënë drejtën, u friksuan shumë. U friksuan shumë qoftë në mënyrën e organizimit të kësaj institucioni, i cili totalisht nuk është ide e shqiptarëve, domethënë është ide e ndërkombëtarëve dhe ata e duan. Ju friksuan mënyrës se kush do ta zgjidhi, si do zgjidhen, kush do bëhet etj etj. Në momentin që prokurorin e përgjithshëm duan ta nxjerrin jashtë loja, edhe prokurori i përgjithshëm fillon bën lëvizjet e veta, Problemi është çfarë eficiencë ka pasur deri tani prokurori i përgjithshëm. Ku është prokurori ynë i përgjithshëm i cili na premtoi që në gusht të vitit kaluar arrestimet etj etj. Ku janë çështjet më kryesore dhe ne kemi shumë raste ne nuk i shkruajmë dot nëpër mediat tona sepse nuk kemi prova, domethënë janë vetëm nga njerëzit dhe dëshmitë dhe normalisht mund ta atakojmë, por kemi shumë raste arrestimesh të njerëzve për prerje dritash, uji, ndërtime pa leje, nuk e di se çfarë ka ndodhur dhe çdo prokuror merr 2000-3000 euro për të nxjerrë jashtë. Pra, në sensin mbyllen çështjet dhe ne dim bilancin vetëm kush u arrestua dhe kush hyri brenda, por pastaj nuk kemi një bilanc se si ka ndodhur kjo çështje dhe si ka evoluar. Pra, kur kjo prokurori në mënyrën se si është aktualisht, është degraduar, them, nuk e mendoj unë që është degraduar, se kolegët mund të kenë mendim tjetër, nuk mendoj se vlen. Çfarë note? Si ide ai e ka të mirë, domethënë po si personazh që duhet të realizoj këtë ide që nuk po realizon dot idenë e prokurorisë dhe organizimit prokurorisë. Hajt më po i vë një 5. 5. Endri? Qofse do mbetem vetëm stricto sensu në kuptimin e vështaj, po 10 mbase jo po 9 për të qenë konsekuent me atë që thash, 10 sepse nëse do të pranojmë që byroja kombëtare e hetimit duhet të jetë në varësinë e prokurorisë, varianti sikurse është prezantuar, nuk, domethënë nuk mund ta lësh në dorë të ministrit, jo të këtij ministri, po të kujdo ministri që të jetë, domethënë nuk është një gjë ngjashme, po gjithsesi Artani e njeh më mirë për shkak se edhe të fushës po ngjan me policinë gjyqësore. Jo, prokurori i përgjithshëm në këtë rast është konsekuent me një gjë që besoi unë është fryma e kushtetutës. Kështu që për këtë, pastaj nëse do ta hyjmë të analizojmë edhe Ratik Llallën, çfarë ka bërë, çfarë duhet bënë, çfarë nuk ka bërë. Po në këto janë ai Adriatik Llallën po vlerëson, nuk po. Jo, ai thotë jo institucionin e prokurorisë. Sekond. Për institucionin e prokurorisë është ishte gjë. Për këtë gjë, Adriatik Llallën për këtë gjë, Adriatik Llallën për gjërat po, tjera. Po përgjithësi. Adriatik Llallën, fal, do ta bëj më të mirë këtë gjë apo do ta shpërdyroj këtë gjë? Se problemi është vullneti i personit i cili i drejton gjën. Ska, nëse ta paranojmë për një moment që Adriatik Llalla është not pakaluese për të bërë për të vazhduar këtë lojën e notave, jo kaluese, pakaluese. Nëse ai shnot jo kaluese, duhet t'i japim një dikujt tjetër me një notë jo kaluese ose parimisht jo kaluese sepse duhet ngritur byroja kombëtare e hetimit sigurisht shqipo, unë e thashim fillim, gjithë politika ishte kundër. Kjo është një gjë, ata janë njerëzit më të trishtuar që kjo u ngrit. Fakti që duhet. Fakti që Adriatik Llalla. Po pse nuk e ka bërë ndoshta Amerikës mbështesin variantin e qeverisë? Se dinë se mbështesin. Qeveria është Shtetet Bashkuara të Amerikës, sa? Atëherë. Paktën obdati, do të thënë ekspertët e obdatit janë shprehur. Si mbas asaj, edhe eksperiencës që kam parë duke qenë se kam mbuluar për vite të tëra prokurorin. Në pamje të parë, teorikisht, kandidatët për prokuror të përgjithshëm dhe prokurorët e përgjithshëm që ka patur Shqipëria nga 97-a edhe këtej, kanë qenë domethënë nuk e pasur çfarë të heqësh. Kanë qenë kandidat shumë të mirë në pamjet e parë. Dhe Llalla kishte një avantazh më shumë se Ina Rama. Ina Rama vinte nga gjyqësori, Llalla vinte nga inspektorati i lartë i deklarimit pasurie. Pra, presupozoi që po bëj prokurori i përgjithshëm dikush që dinte sa para kishin gjithë elitat politike këtij vendi. Cili është konkluzioni sot? Dhe që është problemi në pamjet e parë dhe pse u duk sikur politikanët kanë frikë nga byroja e hetimit. Politikanët tanë nuk kanë frikë nga byroja e hetimit. Politikanët tanë duan thjesht të dinë kush do të drejtoj dhe kush nga ne do të kontrolloj. Pra, ata duan të kontrollojnë të institucion, si që kontrollojnë në tërësi gjithë institucionet e vëndit. Dhe Adriatik Llalla në gjithë histori ka kërkuar pozicionin e vetë dhe të mbroj, do më thënë, unë jam këtu dhe pse të mos jem unë në këtë pozicion. I pavarë. Dhe, jo i pavarë. Jo i pavarë në sensin... Po, pse të mos e kontrolloj unë? Po do vi dikush tjetër dhe do ta kontrolloj atë. Tini të sigur që unë kam patur shpresë, fillimisht, që varianti që paraqiten juristët e mbështetur nga ambasada e Shtetit Bashkuara, dhe që
qëndrojnë në tavolinën e ekspertëve, do të kalonte. Në momentin kur çështjen e morën dorë politikanët dhe drafti ul në tryezë politike, atëherë historia mbaroi. Pse mbaroi? Sepse Biroja e Hetimit do të jetë një institucion ose një agjenci zbatimit ligjit, e cila do kontrollohet nga dikush që do ta vendosë kjo elitë politike dhe ajo Biro Hetimi. Si ka qenë drafti fillestar? Dhe ajo, të lutem, dhe ajo Biro Hetimi nuk do të hetojë. Ne kërkojmë, çfarë kërkojnë shqiptarët sot dhe çfarë kërkojnë? Hetojnë politikanët. Po pra, ne kërkojmë të hetohet lart. Ata po bin një biro të hetohet poshtë. Po populli shkon në burg edhe sot. Edhe sot plot e ke burgjet. Liruam 1000 veta tani për çaj liruam, se kishim mbi popullim, s'kemi ku t'i çojmë. Pra, kemi futur aq hallëxhi në brendon për burgje, sa nuk kemi më kapacitete ku t'i çojmë. Hajde heqim ca, një 1000 veta, dhe hajde mbushim me të tjerë. Më thoj, pse, domthon, me çfarë njerëzish dhe me çfarë kurajo do vendoset një person që ne presupozojmë do jetë i pavarur dhe ky do hetoj lart. Kë do marrë ne timaj? Sa liberishëm, harroje. Ilir Metën, harroje. Edi Ramën, harroje. Gjithë të tjerë poshtë jeton që sot. Qo Ramadan Trocin atje, ti merë gjithë, për veshit të qo më burë. Po pse se dekretoi presidenti Ramadan Trocin? Po pikrisht, sepse... Se ishte prokuror i gatshëm. Sepse Ramadani ishte i implikuar të çështja e famshme e guvernatorit. Guvernatorit, Fullanit. Fullanit, kështu që parë në këtë prizëm, prokurorin e përgjithshëm, lojën që bëri prokurori, sepse prokurori i përgjithshëm, si mbas me, duhet të sqaronte në të vërtetë, ore, kjo biro që duan të bëjnë këta, ka këtë problematik. Ai bëri të kundërt, siç bën politikanët që duan ta kontrollojnë, dhe ai thjesht kërkoi te këto, sepse kemi 5 veta dhe 4 karrige. Kur ti jepet komanda ulu, njëri do dali tepër. Dhe lalla çapo kërkon. Thjesht do garanci që ai nuk do dali, domethënë në këmbë, po do të jetë ulur diku. Prandaj dysh edhe mos e ndaj. Dysh, vazhdon me dyshat e tmeshme. Mirë, në rregull. Ilir Meta për shpjegimin se impulset e reja nuk do të thot ministra të rinj. Dhe më pak gjithë sjelljen e Ilir Metës të periudhës. Zdo da ke thëmë vetë, do e kështë. Qështë se i një meta është i po, si thot, po dhe jo, si jo, pra shumë i qartë, dhe më thëmë dhe i kuptushëm. Ja, hyrja i, a i hyrë në... Dhe e lash për e mbërësira i në të kërë. A i duhet pa titër, a i duhet nasi. Okej, sildhja i Ilir Metës, pa dushim në këtë... Në këtë skakjer, në këtë reforma fush, në drejtësi, në këtë byroja, fush, ku luhet sha? Thuhet shpesh, gjithë portalet e thonë shpesh që Ilir Meta është kundra, e kundërshton reformën, kur edhe puna edhe byron dha okejnë, e kaloi draftin, edhe, dhe më thënë, ti thuhet bëhet dojë dëfysh, nërkoha i del dhe thot unë jam i qëndroj fakti që reforma do bëhet, dhe do bëhet ashtu si çdo Venecia, pra praktikisht duket në pamjet parë që nuk ka asë një kundërshti, prit, mos fol, mos fol. Atë lojnë me biz, a Fisë të përjetë. Atër, në këtë loj, ku luet sha, do vdo në këtë fush, ku luet sha, Meta luan dam, nuk disha. Ilir Meta... Në detyrin dhe përsaktim. Përsaktim, nuk disha, Meta, s'ka nërë, ba, në. Pash, Meta, pa kështë lezeqë. Oke, më falë, hajde. Ta dyshim i Ilir Meta ditë luaj. Po po, dam, ta shusha, është menë, është një bukur dama. Ti e kalove të dama, oke, unë duke qënduar... Dekor, dhe këllu e shau, dhe vazhdojnë me analizët të ndërë. Duke njërë lojnë e shau, mendoj që Ilir Meta të regohet një mbretëresh që lëvis në gjitha drejtimet në fushën e lojës që ka. Pra, mbretëresha në shau është... Shkojnë gjitha ndërë. Êshtë gjithë pushteshpja. Por a mbretëresha ka marruar, gati. Mbretëresha rinjallet, mbretis gjallet më. Thuet por a mbreti më rënë shau. Fakt, por a mbretëresha i qarmatosur komplet. Mund të ndodhi në i gjë e jërë zakonshme që të shpëtosh pa mbretëresh. Mbreti ndrojnë mbretëresha rinjallet. Duke u këthyër tek politika, Ilir Meta i gjithë kohës i ka dhënë ose ka mbështetur variantin që okej, reforma në drejtësi duhet, por ne këtë gjë nuk mund të bëjmë pa opozitën. Këtë gjë duhet të bëjmë pa tjetër me konsensus. Gjithë këto sinjale janë për Edi Ramën. Pa dyshim që emisarët e Metës poshtë, apo njërzit e Metës, sigurisht në përmedia e kanë shprehur plus minus variantet e tyre pro, kundra. Kemi parë deklarata nga LSI-a, njëri thot po, njëri thot pro, tjetëri del kundra, janë mendime individuale, nuk janë partijake, të jesh i bindur që asë njëri në LSI, përsa i njofim ne Lëvizjen Socialiste për Integrim, nuk është se del në kokë dëvet dhe flet nga fëtoria dhe këtë... Ti merë në telefon i pyet për në jetë, thëpër, kja kjo është... Loja biz, tak gjujnë, kush gjujnë... Nota, nota metës. Pra, mbetimi të reforma.
si, do më dhe pavarësisht qëllimeve që ka Ilir Meta në rastin konkret, si ide që duhet konsensusi për këtë reform, se drejt që e morin, kjo Shqipëri nuk do vuaj të rjetën. Do i ke Rama pas 3 vjetës, 4 vjetës, 5 vjetës, 10 vjetës, nuk e di një viti në që se ndodhë zgjedhje. Kur ta ketë të shkruar? Kur ta ketë të shkruar, nuk është se do fillojmë prap nga fillimi dhe dëgjojmë Lulbashën, do pritim reformën e do bëjmë reformën. Ne, këtë aspekt ka drejt. Ne turian jemi dhe do jetojmë këtu. Fëmijët kush i ka, fëmijët ata që i kanë do jetojnë këtu, nëse s'duan të çojnë në ekzil jashtë apo të çojnë emigrant. A do ta bëjmë këtë vend apo jo? A duhet konsensus për reformën apo jo? A duhet ulen palët e të bien dakord pa pritur mollën gjithë secili prej tyre apo jo? Nuk dua të merrem me shkaqet dhe vullnetin që i çojnë Ilir Metën për të qenë këtu, ndoshta edhe për shkak të rregullimit të imazhit të tij të dëmtuar, të themi, nga viti i kaluar për çështjet dhe që u shkrua në media, ditë them që vullneti është shumë i mirë. Për të mos i vënë notën maksimale, padyshim se edhe un jam me Endrin, them tek 8 plusa. 8 plus. Vlerësoj. Wow. Ha Endri. Po tani shiko, un kam Sanila thot do ta bëjmë këtë vend. Ky vend nuk bëhet nëse Meta, Lulbasha, Rama bien konsensus. Dalin të gajë që thartë tani. Dhe me ata duan të gjithë, ky vënd nuk e di se si mund bëhet. Kur diskutoj bërë e komtare e timit, dhe i meri shumë... Do përë të njemi, do përë të prishim kushtetutën sa erë vjen një qeverit. A ta të bëjnë konsensus që më shkojnë vetë në burg. Gjithë tjerë po shkojnë në burg. Kjo është? Kjo është konsensus. Tani, ta... Ata tre thonë, nesë do vëjmë burë, po është këtë do një ju dhe qëjmë burë. Tani, unë po flasë për qështë parimit, po pra po parim këtë drejt, po... Parimit, regullave, praktikisht e shumë. E di dhe Rama dhe Basha që këtë bje konsensus, nuk është e uafa Rama, ky Meta, që shumë, nuk është... Shiko, ma i ka vërë një loj kushtë që nuk e pranoj këtë gjë, pa konsensus. E dim shumë që është kingmaker dhe e luar rolin e qëndës. Diskutoj në ato filime, byroja kombëtare e timit do bëhet kështu, do bëhet ashtu, do vinë nga Amerika, kam folur me njerëz. Po vetëm emrin ka seksi kjo. Një sekond, jo, nuk është seksi. Duket si FBI, do jep atë idenë. Po është policia gjyqësore aty, po do të bëjnë namën edhe krimet e rënda. Ka qenë drejtoria e timit, drejtoria e timit, po nuk është seksi. Një gjë, emri ka bukur. Një gjë, shiko, se më thoshte një jurist, ender, kështu si e kanë bër, e bën që nesër po të dojë ministri me një urdhër të vetin dhe e ngresin strukturë. Nuk i ka duk sepse do ta bëjnë në formë ligji, kështu si e kanë bërë. Tani diskutoi puna e Kroacisë. Ivo Sanader, kryeministri i Kroacisë, i cili antarsoi dhe çeli negociatat antarësimit, mori statusin kandidat Kroacisë e të tjera. Super sukses. Vazhdoi, domethënë hoitli poshtë trashëgiminë e Franjo Tuçmanit, PDZ-a Kroaci, Partia Nacionaliste e ri, dhe iku brenda nga e njëta strukturë që ai vetë krijoi. Po tani një sekond. Iku brenda, hyri në burg, se harroja se iku brenda se kupton, hyri në burg. Hyri në burg, bëri burg, u arrestua nga e njëta strukturë që krijoi sepse erdhe nga jashtë. Tani çështja është që në Kroaci kishte edhe njerëz të pastër. Në në vendet e Ballkanit, në vendet e Bullgarisë, një sekond, në vendet e rajonit nuk ekzistonte precedenti Kroacisë. Kroat. Tani ekziston. Çështja është në Shqipëri, pyetja është ku do vinë këta njerëz të pastër? Thuhet jo do vinë nga jashtë, do të sillen amerikanët atje. Unë nuk mendoj... Vazhdo. Po vjen fundi. Dako, po vjen fundi. Unë mendoj që zgjidhja është vetëm një amnisti që njerëzit largohen nga politika dhe se për ndryshe të arrestojnë dhe nuk bëhet. Duke parë gjithë të makiavelizm politikës shqiptare, Medës më t'jepja një 8 plus, sepse brënda rrethit të makiavelve luan si ndoshta nga më të mirët. Makiavelisti. Dhe në fund, ishte ajo shpreha që kishte thënë Meta, ma thotë ajo? Met, ku e kishim shprehen? Impulset e reja nuk do të thotë ministra të rinj. Ky pikërisht njeriu që thoshte ka nevojë për impulset të reja, ka 3 muaj, 4 muaj. Milere, mos u merr me atë shprehje, merru me Metën për drejtësi. Te filmi nata e parë. Tani do më shpjegosh pak ti mua pse Meta nuk do që të bëhet reforma në drejtësi dhe byroja e tij. Te filmi nata e parë Liris ka një moment kur rrethojnë ato tregtarët që nuk jepte miellin. Dhe moment që rrethojnë, ata presin që ai qellon me pistolet dhe qellon dikush me automatik. Dhe komandanti i partizanëve thotë, nuk më duket si dorë në Azifi, do t'jetë në i peshki mafë aty brënda. Edhe në rrasi konkret, unë nuk e di atë batutën pse do me dalë. Meta është fiksi këtë radhë që do t'jetë në i qëllim tjetër brënda. Sepse prokurorin e përgjithshëm që është sot, nëse kujtonë, nëse kolegë në kërë, është kandidatur e Ilir Metës. Ja, kandidatuar Berisha ku ishte në mazhorancë bashkë. Dhe me qënëse Meta është një nga njerëzit gjatë gjithsej kohe, pra të po hyte lojë shautje të shenë Anila, ka lojtur edhe mbretresh edhe ushtar,
pra ushtar që del mbretresh, se këtë e ka bërë. Vazhdimisht, ai edhe kur del ushtar, lufton që dalin mbretresh, dhe kur del mbretresh, pastaj aty bën namin. Në rastin konkret, Meta është shumë interesuar që ta kontrolloj njeriun i cili do të drejtojë këtë institucion, që në radhë të parë një nga njerëzit që do ta vënë epiqendrën vet do të jetë pikërisht Ilir Meta. Mos harroni, edhe Luxhim Basha ka dosjen prokurori. Po. Dhe kanë mbyllur procedurë, edhe Edi Rama ka dosjen prokurori, mos e harroni, edhe Ilir Meta. Pra, të tre janë njerëz që dhe dosja në kushte normale. Këta e ka mbyllur procedurë. Meta e ka mbyllur deri në fund. Jo, ka tjetër dosje. Ka tjera dosje, kështu që mos kalojmë tek ato, pastaj ato përbëjnë tjetër lajm, po them që po më ta bëjmë një lajm se s'ka ne gjithë keq. Është njeriu që kërkon me patjetër, ta kontrolloj dhe në pamundësi ta kontrolloj, do të ketë garanci që njeriu i cili do të drejtojë këtë institucion nuk do të prekë Ilir Meta. Aty mos ju ndaj dyshit. Dyshit, ua, tmerr. Mirë, edhe fundit po shumë shkurt se kemi kaluar minutazhin, Ben Blushi. Sot ishte në korçën e tij të dashur, Rama ishte jep të tesëra, Blushi pa kamera dhe pa regji qendrore, po ishte aty në atë të voglën e vet. Tani më thuaj. Praktikisht çfarë ndodh me Partinë Socialiste? Unë jam një gazetar. Po fillon me këtë entuziazëm. Po. Çfarë ndodh? Unë jam një gazetar që kam mbuluar shumë të majtën dhe të paktën minimalisht. E njeh këtë. E njoh pjesën e si funksionon aty brenda partia. Repar që institucionet e Partinë Socialiste nuk funksionojnë, repar që ne si gazetarë për shembull nuk e dim se kush janë anëtarët e asamblesë që dikur i kemi pas ditur, i kemi pas numrat e telefonit dhe sot hyjnë dalin, do të thonë shkarkohet kryetaria e Freshit. Duhet të kemi transparenca.al. Shkarkohet kryetaria e Freshit, ndërkohë që nuk e shkarkon Rama. Duhet të mblidhet Kongresi i Freshit e tjerë gjë pra. Ok, që rëndësi ka po është pezulluar, apo jo, edhe sekretari së qishë me tjerë tjerë. Pra, në sensin, nëse, jo, e kam lafin që institucionet në këtë parti nuk funksionojnë ma. Vendimarja kolegjali në këtë parti nuk funksionojnë ma. Po pra aty po do denë. Do më të jeshtë një notajë. Pjesa e Blushit si Blush, do më të nësi Ben Blushi, qëllimet, mënyra se si po silet, për të bindur opinioni publika ka drejt apo jo, janë shumë të mira, duhem përgëzuar. Sarare, ka seriosisht duke? Duhem përgëzuar, do dalë të kajo, dhe duhet thënë që një parti si Partia Socialiste ka pasur gjithmon debat brëndshëm dhe gjithmon ka qënë produktive. Pikpytja më e madhe për Blushin është, a e ke seriosisht Blush? A e ke seriosisht Blush? Blushja, a e ke seriosisht? Pra, ideja që të gjithve ne, Blushin a thotë, qoftë në për intervista, apo në debate, diskutime e tjere tjere, që këse radhe i kam hyrë seriosisht, problemi është kush të vjen me vete dhe nga mbas. Sepse, kjo parti socialiste, si që është organizuar, me diktatin e një është... Arta date doli, dy doli. Kanë del 1-3-4-5, gjë që është... Si për Blushi, në moment të ketë dhe mund të marri 20% të votave të delegatve apo të anëtarësis, është një lëvizje shumë mirë, pra, për të thënë që kjo parti po funksionon dhe ka një bilans. Kemi dhe presidentin Nano Rama. Rama umbi erë dhe paru, rikëtë. Ka një bilans pozitiv. Dhe nuk do të njofi Partia Socialiste Demokraci më mirë se sa ka pasur në vitin 1999 në garën mes Pandi Majkos dhe Fatos Nanos, janë danë dikute 30 vota. 30 vota, të dy. Nota për Blushin? Unë duhet ta inkurajoj Blushin nota 10. 10. Sa minuta kam në dispozicion? Jepi. Atere, unë kam një ndjekim se përse e bën Blushi, përse nuk e bën, përse e ka lënë, përse nuk do t'a lërë, tjera. E kam pasur para disa ditësh një intervjist, kam bërë një shkrim për të, dhe unë mendoj këtë. E para njërë Blushi nuk është për afat shkurtër, dhe në qofë se Blushi nuk, as Blushi vetë nuk beson që do fitoj, dhe po t'ket garë, pavarësish se thot që Rama nuk e bën këtë sepse ka frikë, ma ka thënë mua publikisht, ka frikë sepse ka krijuar një sërpa kënesish, pra ashtu nga më të ndryshmet. Projekcioni që një është kretar partijë, dhe si Rama me... Kjo në gjanë me një deja vu të Ramës në 2003-in. Me 2003-in, ku e dite që do umë të, por... Qështja është, dhe këtu kam pikpytin e madhe për Blushin, Blushin vërtet është aqë naiv të mendoj se Partia Socialiste sot, me transfuzionin e gjakut që po i bëhet me antarësimet e reja, nuk po përgatit pasarsin se në qo se Rama, mërë zotri, ti thua, po bëhet si pëdëja, atëre Rama t'jeni të sigur... E kemi një basha. Do t'a lërë një pasardës dhe do t'ja përgatit se do t'ja shtroj rrugën. Kjo është Erion Veliej? Po në base. Ose Sajmir Tahir?
Megjithatë për ta mbyllur, nota, njerëzit merren përfshirë dhe mua sapo e bëra, po domethënë merren përse e bën, përse se bën, përse e ladhet, e nuk merren me thelbin, për të qenë metodik, duhet më marr ora ato që thot, ora ato që thot janë vërtet apo s'janë vërteta. Dhe ka një shprehje franceze thonë, edhe ne shqipe themi, kur i mençuri tregon hënën, budallai sheh gishtin. E pra unë s'dua të shoh gishtin, dua të shoh hënën, atë që blushin po tregon dhe unë mendoj që absolutisht te nënta. Nënta. Te nënta për të mos i vënë 10 sepse nuk është. Kemi dyshin e radhës apo? Atëherë, politika do më japësh argumentin dhe pastaj notën, po shumë shkurt që ta mbyllim. Politika tha Anila pak më parë, domethënë është një lojë që luhet për të fituar. Dhe lëvizja në rastin konkret të blushit presupozon që ai ka llogaritur disa shanse që të fitojë. Ai ka aq shanse të fitojë saçka Shqipëria dal kampion bote në kampionatin botëror. Për të tishi bindur. Të dalin europianë. Por do ma lësh mua batut në fund. Si e shoh lëvizjen e blushit? Lëvizjen e blushit e shoh tek ajo radha e shisheve, ai po mundohet të vër një shishe në radhë, por kështu si ka shkuar puna në Partinë Socialiste dhe atë që pash sot mazite në Korç, aty dhe shishen do t'ja thyejnë edhe te radha nuk do lënë as të afrohet fare. Ka për ngjel si historia me shkëlqim metën që kërkonte formularin. Ja, nuk mund ta krahasosh blushin me shkëlqim metën, domethënë. Kur dëgjoja sot, është çështja e uljes kur dëgjoja sot, kur dëgjoja sot Taulan Ballën. Dhe pastaj Edi Ramën. Ah, Taulan dhe shikoj reagimet e socialistëve. Atyre socializme që i kishin nxjerr aty ndaj Ben Blushit, me të vërtet, më mendoja që Ben Blushi ka hyrë një histori. Nota, mose, aty të dyshin se po luan një lojë që ka unë të katon. Njësë, batuta e fundit fare. Ka unë Blushi dhe po e humbi, është konsekuent me Blushin shkrimtar. Maksimum e do bëj një libër. Është konsekuent me Blushin shkrimtar me ato që ka thënë. Nuk mund të thot nesër pas nesër dikush ti vetëm shkruajte, nuk i the politikisht. Të paktën e provoj. Nuk i the politikisht ato gjëra. Okej, unë ju falenderoj të treve, ne vum nota më i miri doli Ilir Meta, Ben Blushi dhe Erjon Velia. Këta e kaluan klasën për sot bashkë me analistët tanë. Ju falenderoj të treve. Ej, keni bërë, keni bërë ditën, natën e kaloni me mua. Publicitet rikthehemi pasaj, Olta Poti vazhdon me personazhe të tjerë. Ngaje makinën, vikati zëqeres Lolita ime. Dakord, dakord, vetëm mos u zemëro. E këshyra me bishtë të syrit, lavdi zotit vëgëllushja ime po zbartë të dhëmbët. Idiot, shiftoja edhe busqeshja mbëlsisht. Maskara, isha një lule e freskët dhe si kosi me katandise, do t'janë kohen policis, ah, ti plakin dyr, ti plakin dyr. Ajo zbën të shaka, një notës dhe kërcenuese t'ingëlloj në zërin e saj. Mandej ajo zu të qaj se di që kisha qarë atje brënda. Më shkuan 7 palë djerës të ftota dhe zdi që kafshë dhe shpëtoj pa u shtypur, si shte ketri jo, te kaptoj vrik të rrugën me bishtin për pjetë si flamur. Me të frenuar para një pike karburanti, ajo doli nga makina dhe u këthuje pas një cope kohet të gjatë. Nga dalë, me një përkujdesje gati atërore, një buri më shuar edhe hundë qarë më fshiu gjamin e parmë të makines. Ajo erdi, më në fund. Në më caparat të shkoqua se do të telefonoj mamas. Më tha si për herë, me një moskok qarje që me pikon të së te përmi. Hipë në makinë dhe mos mundo koti, thash. Pse? Mbyllë derën. Më ndej një pranë në sërdilje. Plaku i buzëqeshi tërë mirakant. E nëzora makinën në autostradë. Pse s'mund të flasë me mama në telefon? Sepse jo tëm ka vdekur.